Çfarë luteni Zotit për vitin 2024? Të na bëj më mirë e të na japi shëndinë. Kaq. Pensionet na ngren, këtë duam, asgjë tjetër. Gjitha të mirat për njerëzimin. Edhe për të rikuperuar ato gjëra që mbase kanë munguar në vitin 2023. Pa diskutim, pa diskutim. Diçka më konkrete. Vetëm mirësi. Mirësi dhe mirësi. Dëshira juaj në orën, në sekondat e ndërrimit të viteve. Një shëndet për të gjithë të dashurit e mi dhe kaq. Për shëndet me gjitha dhe besimin në Zot që mos ta humb kur. Faleminderit. Zotit i lutem gjithë miat, familje, gjithë miat, 2024 të jetë sa më mirë për gjithë shqiptarët. Ju sjellë ato që ju kanë munguar mbase në 2023? Patjetër, patjetër. Patjetër, është gjëja më e duhur që ndaj meje që kam. Edhe që jam lutur Zotit 2024 është në radh pa shëndeti. Pastaj të tjerat vinë gradualisht. Ti u sjelli ato gjëra që mbase ju kanë munguar në 2023-shin? Tash çfarë të them? Shëndet dhe kismet. Po të rrisi pensioni se vdiqa. Shëndet, shëndet gjithë. Pensioni, pensioni, pensioni.